Kryetari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare Spartak Braho i ka kërkuar Byrosë së Kuvendit të largojë për 10 ditë nga komisioni që drejton deputetin demokrat Flamur Noka. Përmes një letre e Braho thosë gjatë zhvillimit të mbledhjes së fundit të komisionit, në pranim të ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, deputeti Noka ka manifestuar gjatë gjithë kohës në mënyrë të qëllimshme sjellje jo të hijshme dhe as pak etike, duke ofenduar ministrin Tahiri. Braho në këto kushte kërkon marrjen e masave disiplinore në zbatim të nenit 65 rregullores së kuvendit që parashikon. Kur deputeti bën thirrje për përdorim dhune, provokon rrëmuj në seancë që pengon zhvillimin e saj të rregullt, fyen ose kërcënon deputetët e tjerë, antarët e Këshillit të Ministrave, ose përdor fjalë fyese për Presidentin e Republikës, apo institucionet të tjera shtetërore, ndalohet të marrë pjesë në punimet e kuvendit, në seancë plenare dhe në komisione deri në 10 ditë, thuhet në rregullore. Mbledhja e së martës e Komisionit të Sigurisë u shoqërua me një gjutë ashpër mes deputetëve.